Kryetari i komunës së Prizrenit, Mytyrës Kuka, nën kryetari i komunës e Shef Memaj, drejtori i drejtorisë për punë dhe mirëqenie sociale Fejs Kabashi, sot kanë marrë pjesë në vuajtjen e gurthemelit në shtëpinë për personat me aftësi të kufizuar për komunën e Prizrenit, gjithsesi në lagjën Dardania. Me këtë rast kryetari i komunës së Prizrenit, Mytyrës Kuka, tha se tani më jemi duke vendosur gurthemelin edhe për një projekt nga drejtoria e punës dhe mirëqenies sociale. Vënien e këtij gurthemeli për shtëpinë për komunitete përkatësisht për personat me aftësi të kufizuar mendore, e cila do të ofrojë një shërbim të ri për komunën e Prizrenit. Sot faktikisht është një projekt tjetër së bashku me drejtorinë e mirëqenies sociale, është vënia e gurthemelit për shtëpinë për komunitete për persona me aftësi të kufizuara mendore, e cila do të jetë në për komunitetet edhe për do t'i ofrojnë një shërbim të ri në komunën e Prizrenit, nga se nuk ka egzistu kjo shërbim në komunë. Projekti është vonu pak për shkak të lokacionit, do më do në kemi pas probleme me gjetjen e lokacionit, po mendoj që momentalisht është vendi duhun dhe këtu kemi investime në infrastruktur, në regullimin e infrastrukturës, si vetë kemi bërë hapjen e rrugëve dhe shtrimin me zhavor, besoj që vitin e ardhshëm bëhet edhe regullimi i rrugës, po në të njëjtin kohë, si mas afatit kohor të paraparë për projektin, besoj që vitin e ardhshëm edhe do të vim këtu të aprim shiritin e këti objekti, dhe dhe më në i përgëzoj të gjithë ata që kanë marrë pjesë në regullimin e projektit edhe në gjetjen e vendit edhe regullimin e këti vendi. Edhe falenderoj edhe drejtorin për punën që e ka bërë deri tani. Shpresoj që do të vazhdojmë në të njëjtin mënyrë, edhe si tham vitin e ardhshëm do të kemi edhe një shërbim të ri në komunën e Prizrenit, edhe që është shumë i duhur, edhe që i vjen, domethënë, si qytet i dytë më i madh në Kosovë. Drejtori i Fejs Kabashi tha se ky projekt paralizohet në bashkëfinancim me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Dhe nga kontrata me punëkryesin mund të themi se punët do të kryhen për 150 ditë pune dhe pritet rreth qershorit e vitit që vije ky projekt të jetë i gatshëm, ka thënë drejtori Kabashi. Projekti kop një shumë prej 200.000 euro, 150 i ka ndonë Ministria dhe 50 drejtoria e Mirëqenies Sociale ose Komuna Prizrenit, po fatmirësisht pak pora na shpëtojnë, sepse punëkryesi e ka marrë malirë projektin, dhe si pas dinamikës, punëkryesi do të kryjë për 150 ditë pune, që i bjenë se rrath qeshorit ne këtë objekt, si pas gjitha planëve që i kemi dhe bashkëmarveshëm me Ministrinë, do dhe të funksionalizojmë. Ministria, njerëzit aty ku atë në Ministrinë kanë premtu që objektin, menagjimin dhe funksionalizimin e ti do të në masjelin, kanë planin, modelin në përgjithë Republikën e Kosovë, se nuk është e para që pëndërtohet. Janë edhe 5 komunat tjera dire tash janë ndërtu dhe janë funksionale, para është për qytetarë tonë, sepse qytetarë të komunës Prizrenit se kanë pas një shërbim të tilë, kur qytetarë e lojë tilë që ju të regoj tash kush janë, kanë qenë gjithmonë në mëshirë në organizatave jo qeveritara, aqë sa kanë pas aftësi dhe mundësi të shërbejnë. Këta janë persona me retardime mendore, cilët nuk kanë përkujdesje familjare. Objekti që nisi të ndërtohet sot do të ketë kapacitet për strehimin e 15 personave me aftësi të kufizuar. Ministria do të financojë 150.000 euro, kurse Komuna e Prizrenit do të financojë për këtë shtëpi 50.000 euro në gjithë projektin.